Bilbilat e Vegjë këndojnë është një nga konkurset artistike në kërkim të talentave të Vegjë në muzikë. Ai zhvillohet për shumë vitesh në qendrën kulturore të fëmijëve Kujtim Alia. Ky është edicioni 29 i tij. Kjo fundjavë shënoi fundin e fazës çerekfinale të këtij konkursi, ku 140 fëmijë morën pjesë në të. Jena të kënaqur faktikisht me fëmijët që kanë mbërrit në çerekfinale. Është një përzgjedhje nga 4 faza. Kena bërë një përzgjedhje shumë them profesionale. Na është dashur që në çerek finale ta bëjmë veç mas klasën e parë me rreth 30 vet, veç mas klasën e dytë me rreth 30 vet, pra ka vlerë shumë dhe ne kena shpresë që kena një të ardhme të mirë me talenta të zbulum. Në dallim nga vitet e kaluara, elementi cilësor është më i madh në numër, tregon përgjegjësi arti Termir Zoga. Ajo që bën në sy është që kena prurje të klasave të vogla, pra ka cilësi. Kishim pak më përpara, pra një 2-3 vitesh, kishim një mangësi të cilësive. Noshta edhe do që të ndodhë, por që kena nërhy pak në shkollat, kryesisht në shkollat e mëdha, kena kanë prezent vetë, jena fut klas për klas në klasat e para edhe të dytat, nga një herë edhe të tretat, ku kena përzgjell element. Faza e gjysmëfinale për jetë të zhvillohet gjatë ditëve të para të muajt mars.